Futbolli me të vërtet bën mrekulli. Kjo është Anja Haka, 13 vjeç, nga Elbasani, e cila është e apasionuar pas futbollit. Ajo është e diagnostikuar me autizëm, por kjo nuk e veçon as pak nga shoqet e saj. Përkundrazi, është bërë një shembull për çdo vajzë që ndëron të bëhet futbolliste profesioniste. Lozja në shkollat, lozja shumë. Lozja 8 vite, futboll, se mus. Qive gozë kam qef, shoqe, qef shumë, kam qef shumë. Ishe me para e rria shpi, pasta e lozja para 4 vite, lozja në Lagje, me motrën. U kroni të dy edhe? Po, kërvnojnë bashkë. Prej disa vitesh, pjesë e ekipit të futbolit për femra të Elbasanit, ajo është kthyer në gola shënuesen më të mirë të ekipit, falë këmbgulljes së vetanës, por edhe për kushtimit të trenjerit dhe dashurisë që i falën shoqet e ekipit. Për vajzat, por edhe vetë teknikun Ilir Hoxha, 13 vjeçarja është një frymëzim. Ne kemi një shoqëri shumë të madhe me të, sepse ajo është një vajzë shumë e dashur dhe shumë sjellshme. Anja fillimit e saj ka qenë ndër vajzat më të parat, që ka qenë edhe afrimiteti i saj erdhi nga shoqet, por më fërë ka qenë vështirësi në fillimit e saj, sepse ishte në karakterin e vetë, ishte pak agresivitet, nuk pranonte, si çdo fëmijë nuk pranonte humbjet, por me bindjen që do punoja me atë fëmijë dhe do ta çoja deri diku, të paktën sepse është fëmijë mbi gjitha dhe vajzë. Dëshira më e madhe e Anjës është që një ditë të bëhet futbolliste profesioniste, duke u ngritur sa më lart në futboll, dhe pse jo të fitojë një vend dhe në kombëtaren e madhe kuqezi.